Allah subhanahu wa ta'ala e ka bon njeriun që të jetoje mes rahative dhe vështërsive, mes knatësive dhe sprovave. Nuk ka njeri në këtë dunja që ai nuk balafaqohet mirësive dhe sprovave, skamjes dhe bollokit. Njeriu duhet të marrë mësim çdo herë prej të kaluarës, që nëse sprovohet me të mira, të din ai se si duhet të trajtohet të mirave. Nëse sprovohet me vështërsi dhe me sprova, të dim dhe ne në atë gjendje, në atë kohë, si duhet të jetojmë. Që Allahu subhanahu wa ta'ala të jetë i kënaqur me ne, kur të jemi në rahati dhe në bollok dhe në kënaqësi, dhe të jetë i kënaqur Allahu subhanahu wa ta'ala me ne, kur të jemi në hallë, në dertë dhe në sprova. Të dian që Allahu subhanahu wa ta'ala të jetë i kënaqur.